لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم. تاشيمي توكي بو نور illustrative formën se si vendoset ihrami për të bërë haxhin ose umrën. I kemi dy pjesë të peshkirave, pjesa e epërme dhe pjesa e poshtme. Dhe këto dyja domthon janë të mjaftueshme për një ihram i cili është sipas traditës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Siç po e shihni, është zgjedh, është e pëlqyeshme që me qenë ihrami në ngjyrë të bardhë për me tregu bardhësinë e zemrës, bardhësinë e punëve të mira. Dhe normalisht janë vetëm dy copa për me na përkujtu se qëto dyja kena mi marrë me veti kur largohemi për kësaj dynjaje. Dhe në realitet dynjaja që vrapojmë pasaj nuk është ma shumë se sa dy copa të këtyne peshkirave. Pra, se pari, para se me veshë ihramin është mirë me ditë që nuk lejohet me pas asë një tesh brenda në trup. Dhe më thonë, hynë me një vend, vjen vene speciale këtu për mundru, e merë ihramin me veti, të peshkirat, edhe i hek njëherë teshat krejt, dhe pastaj fillon me vënu ihramin. Është mirë me ditë që është me vënu, mënyrë që pastaj mos me pas vështirësi gjatë rrugës. I hap komt kështu, është mirë mi hap komt kështu, pastaj e bën një nëndorë kështu ma poshtë, kështu, e vendos deri këtu, kështu, edhe pastaj pjesa tjetër, kështu, ja, kjo pjesë ka mbetë këtu, dhe kjo pjesë këtu, edhe pastaj i sjell kështu, dhe kështu vendoset pjesa e parë, është shumë e thjeshtë. Pjesa e dytë vendoset lehtë, çështi përshtatet njeriut, është mirë me u vendosë mbi supe këtë formë, që me mbulu krejt shpinën kështu. Dhe kështu, faktikisht, i bjen që ihrami është vesh në formën e duhur. Përveç kësaj, përveç formës ihramit, është mirë që është tregova, do më honë, është e obligushme, është repsisht, e kërkume që mos me pas diçka tesha brenda, nuk lejohet. Dhe po ashtu edhe sandalet duhet të jenë të përshtatshme që me qenë në rregull fillimi i këtij rituali. Kështu pra është pamja e ihramit dhe hapave tjerë do t'ju njoftojmë në vijim. Tash për pasi që i veshëm ihramat, është mirë me arë këtu në xhami, të veni ku jemi praktikisht Dhul Huleife, edhe me i falë dy rekate namaz. Kështu ka vepru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka treguar se ky vend këtu është i bereqetshëm dhe se Gjibrili i ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fali këtu në këtë vend dy rekate namaz. Andaj falën dy rekate sikur që falën namazet nafile. Knohet elhami edhe knohet nisure, edhe në rekatin e dytë njëjtë elhami dhe nisure dhe falën dy rekate normal sikur që falën namazet sunet tjera ose namazet nafile dy rekate. Pra kjo është pasi që bomi gati veshmi ihramat, bomi gati për munis dhe më pas do t'i tregojmë edhe mënyrën se si bëhet njëti për umre në njërë praktike dhe cilat janë gjëra që du të kemi kujdes gjatë fillimit të ihramit ose gjatë fillimit të umrës. Shihemi pra në takimin tjetër. Pra, si që lajmëru më herët, pe përsëris edhe një herë, është mirë që në momentin që vim këtu në Dhul Huleife, me u pastru, kush ka mundësi më pastru, mund më pastru edhe prej hotelit, pastrohesh, i vesh ihrama si që i veshëm na, bardha duke mos pas brenda në trup diçka tjetër, do mund tesh tjetër, dhe po ashtu i falmi dy rekate namaz si që të regum, dhe pastaj vjen deri te njeti. Njeti bëhet me zemër, do mund nëse kryn haxh ose umre, e të regon, faktikisht e mendon se atë që e të e bo, qka e të e bo, dhe pastaj thuhet edhe telbia. Telbia është një loj bese që ne ja jakë mi Zotit, që faktikisht me embajt lidhjen tonë me të mi u përgjigja ti në njërë vazhdushme. Telbia do më thonën, me thonë vazhdimisht umrëgjiu ose haqiu, lebejk Allahume lebejk, lebejk e la shërike leke lebejk, inë elhamde wa ni'met e leke wal mulk, la shërike leke. Pra të përgjigjem o Zot, të përgjigjem, sepse i je vetmi që e meriton përgjigjen, inë elhamde, falenderimi,
Inë alhamdua njëmët, dhuntit dhe gjitha dhe sundimi të takojnë ty, nuk ki shoq, je pa shoq dhe je i vetmi unik. Kjo është përgjigja, kjo është kuptimi i telbjes, e që është normalisht është kuptim shumë i madh, nga se është një besë që e japim na Zotit që edhe me këtë umre, po edhe me haxh, po edhe me çdo punë tjetër ne i përgjigjemi Zotit, i përgjigjemi thirrjes së tij dhe rrim afër urdhrave që Zoti i kërkon prej neve. Posa ta bëjmë këtë njetin, posa ta themi këtë njetin, pastaj fillojnë ritualet e ihramit. Çfarë do të thonë kjo? Do të thonë pastaj hym me një zonë tjetër që disa gjëra që kemi drejt mi bëj jashtë ihramit, pastaj më nuk kemi drejt. E kemi një kohë derisa të kryhet umreja që po përderisa jemi në ihrama, në ritualin e ihramave, duhet të mbrojmë prej disa gjërave. Po i përmendi ato që janë më kryesoret, duhet ose është ndaluar me inuk thonjët ose çimet e trupit, po ashtu është ndaluar për burrat në mënyrë të veçantë me vesh tesha, diçka që janë tesha që janë të trupit faktikisht, çfarë do teshe që është e trupit, po ashtu është ndaluar të mbulohet. Koka është ndaluar po ashtu parfymosja. Përderisa jena në dispozitën e ihramit, është ndaluar edhe janë ndaluara marrëdhëniet intime ose çdo gjë që është para marrëdhënieve intime, po ashtu është ndaluar edhe lidhja e kurorës. Nëse dikush për shembull don me lidh kuror me dikën përderisa është në ihram, është ndaluar dhe është ndaluar edhe gjuetia. Gjithashtu është edhe një çështje e rëndësishme kur i vesh me ihramat, e që është çështja e sandaleve që e përmendëm, duhet të jenë të hapura nga dy anët. Duhet të jenë të hapura sandalet nga dy anët, në mënyrë që mos t'jenë këmba e mbuluar. E sidomos, ajo që është minimalja, duhet që shputa themra e komës dhe dy zogjit e komës që janë në fund, ato dyja spaku duhet mos me qenë të mbuluara, nëse pjesa e përme këmbës është e mbuluar, atër spaku ato dyja duhet mos me qenë të mbuluara. Mirë po si që thash, ma e preferuara, ma e mira, ma e sigurta, ma e sakta është që me qenë këmbët e zbuluara, edhe nalë dëmon për i gishtrinjeve, edhe pjesa e përme, edhe pjesa e fundme e këmbës. Dhe me qenë sikur, me pas vetëm si loj rypa që imbajnë sandalet, dhe pastaj faktikisht kjo është aja forma më e mirë. Po ashtu për gratë është edhe një qështë e rëndësishme, për deri sa janë në ihrama ato, është ndaluar për to që të veshin dorza dhe të vendosin nikab. Nikab është, dhe më honë, të vendosin atëfar në perçën që faktikisht i mbulon fytyrën edhe kapët ai farloj materiali kapët për fytyrë. Kjo është ajo që është ndaluar, nikabi dhe dorzat. Gjëra tjera jashtë këtyre nuk ka diçka. Lejohet me vesh ndonjë rrëp, lejohet me vesh syza, lejohet me pas çantë me veti, lejohet kush ka nevojë me përdor çadër për shkak diellit ose shiut. Këto gjëra tjera janë të lejuara, kurse ato që janë të ndaluara i përmenda. Dhe me këto faktikisht fillojmë edhe me ritualin e umrës. Pra tash, pasi që e kemi bënjet, e themi telbijen e cila është telbija e umrës. E themi të gjithë, se cili e thot në veti dhe pëhet gati që ta thot mirë, ashtu që ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra themi, lebejk Allahumme bi umratin, la ria e fiha, wala sum'a. O Allah, të përgjigjem ty me umre në të cilën nuk ka sifaqësi dhe nuk ka kërkim të pozitës apo të famës. Kjo është telbia, forma më e bukur e nënshtrimit tonë ndaj Allahut Azza wa Jall. Vërtet ne i përgjigjemi Zotit që ta bëjmë këtë umre inshallah ashtu siç Zoti është i kënaqur me neve, dhe mënyra më e mirë që Zoti më qenë i kënaqur me neve është më mundu me bëj këtë umre siç e ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shihemi pra në ritualet e radhës. Wassalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Tash kemi ardhë në hotel, jemi akomodu, pastaj jemi nisë për me shku me bo umrën. Normalisht deri tash, prej që e kemi bo njetin, është e rrugës, është e mirë, është e pëlqyer që me bo sa ma shumë lebejk, telbije. Me bo lebejk, Allahu me lebejk, rrugës të hecë. Edhe tash, bojmë lebejk, Allahu me lebejk, sa të kemi mundësi, deri sa ta shohim qapën. Në momentin që e shohim qapën, ndalemi nga telbija dhe fillojmë pastaj me lutje, me dua dhe me ato ritualet që janë të caktuara për deri sa jemi duke e bërë qapën. Tash për jemi afru, këtu është gjamia,
aty brenda xhamisë është çabja dhe jemi disa minuta larg çabës dhe larg fillimit të ritualit të umrës. Zoti na pranoft umrën inshallah. لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد تاش pra pasi që shohim çabën ndërpritet telbia nuk kena nevojë me thon mu lebejk Allahu me lebejk por është mirë që në momentin që shef çabën është mirë me bu dua me ngrit durt me bu dua çfarë do duaje që ki qef, çfarë do duaje që ki dëshirë. Dhe përveç kësaj është një çështje shumë e rëndësishme, është obligim, është e patjetërsueshme që gjatë kohës së tavafit me pasën abdes. Duhet me pas abdes, nga se pejgamberi sa ka thonë tavafi është sikur namazi, vetëm se lejohet aty me fol. Kështu që abdes duhet me pas patjetër. Dhe tash shkojmë drejtohemi deri te Gurizi atje. Te Gurizi fillojmë, aty fillon tavafi i parë dhe 7 herë do të cilëmi këtu rreth çabës. Inshallah. Po fillojmë me tavafin e parë. Para se me fillu tavafin, është mirë që pjesën krajnë e djathtë me pas shplum, nuk banë nukon e mlume, edhe drejtohemi me këtë ngjyrën që është e gjelbërta këtu. Kjo është fillimi tavafit, do me thonë guri i zi, drejtim guri i zi, që aty është te i kanti është guri i zi. Te guri i zi kush mund me shku me prek, ose me puth, është mirë me puth, ose me prek me dorë dhe me puth dorën. Nëse s'mon është ashtu, atëherë vetëm prej këtu hitja banë me dorë dhe thu Bismillah Allahu Akbar ose thu vetëm Allahu Akbar dhe këtu fillon tavafi i parë. Këtu janë ismi tavafi i parë. Dhe pastaj do të cilmi 7 herë rreth çabës bekuar. Allahu na pranoj lutit, inshallah. Tash jemi te ky kandi tjetër, quhet kandi i Jemanit. Munësh, nëse ki mundësi, nëse afrosh aty, ki mundësi me prek e prek me dorë, vetëm me prek kështu. Nëse s'ki mundësi me prek me dorë, atëherë nuk bojmë as me dorë as kur gjatë. Nëse s'ki mundësi mu afruat e me prek me dorë, nuk ban as me dorë as kur gjatë. Pas këndit Jemanit, deri te guri i zi, kjo pjesa këtu, normalisht bohën dua ndryshme, po është e preferume, mu bohë dhe duaja që është Rabbena atina fit dunja hasana, o fil akhirati hasana, o kina adhaben nar. Dhe kështu vazhdon njejt deri sa të kryon 7 tavafa. Tash na gati e kretojmë një, pastaj fillon i dyti njëjt, pastaj sillmi i treti, i katërti, i pesti, i gjashti, i shtati edhe me shtatin kryhet tavafi, domthonjë njëjt njëjtën në formë çështë shpjeguam tash. Te gurizi thu Bismillah Allahu Akbar ose Allahu Akbar, kur të vesh këtu e thu duan Rabbena atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, edhe gjatë tavafit ban dua, kënon Kur'an, lutje dhe kër istighfar, çka do të ki, çka do të ki, çef. Dhe kështu kryu tavafin. Tash e krytëm tavafin, dhe mund 7 tavafe rrët qabës, në formën që të regum, edhe pas tavafit është mirë mi falë dy rekate të tavafit. Okay. Të quen rekate të tavafit, është mirë më konën të pjesa mas me kamë Ibrahim. A i farveni aty që dukët si një gjami e vogël nga qabës, aja është me kamë Ibrahim, ku ka qëndru Ibrahimi për me ndërtu qabën, e mas qatina është mirë mi falë dy rekate. Namaz. Para se me falë namazin, është mirë me pas kujdes, do të me mbulu krahun, kështu, një që mos më duk pjesë të krahut, dhe pastaj falën dy rekate, normal qysh falën, dy rekate namaz na file, rekatin e parë është mirë me lezu elhamit, dhe pas elhamit surjan kulja iho el kafirun, dhe rekatin e ditë është mirë, normalisht pas elhamit me lezu surjan kul huvallahu ehad. Pas të në dy rekateve, kryhët rituali i tavafit komplet, dhe pastaj nisemi dhe shkojmë për në Safa dhe Merwa dhe atje do t'ju njoftojmë se si bëhet Safa dhe Merwa. Allahu na panoft tavafin dhe gjithë punë të mira. Shihemi atje inshallah. Tash kemi hyrë në Safa, kodra që ka vrapu këtu Haxheria, gruaja e Ibrahimit alayhis salam, dhe fillon tash rrotullimi rreth Safas dhe Merwës, ecja prej Safas deri në Merwa, pastaj prej Merwës deri në Safa. Kur të hysh për herë të parë në Safa, e lexon ajetin إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا
فإن الله شاكر عليم. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ebda'u bima bada'a Allahu bihi. Pastaj thot çata jeti që e lexova. Dhe është edhe duaja që thuhet 3 herë në këtë vend këtu. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. كي دعا ثو تري هر ذا پس سي دعايا نكا problem مي چو دورت إلا جات سي دعايس إلا پس سي دعايس إلا ملوت زوتين چكا دو چي كيچا چفر دو دعايا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. دعا شجيب dua në gjuhën tënde, nuk ka problem. Çfarë do duaje që e ban? Ban dua që tu, pastaj fillon me fillimin e ecës prej Saf, prej Sajit ose prej Safas deri në Merwa. Dhe ku shkojmë Merwa, veprojmë njëjtë sikur çuçi kemi vepru tash në Safa, do ta përsëritim edhe atje edhe një herë, në mënyrë që të jetë ruajtur për të dy herët. Shihemi inshallah në Merwa. Këtu me xhelbër që shpeshëhni është pjesa ku ka vrapu Haxheria, gruaja e Ibrahimit a.s. për me kërku ujë për djalin e vet Ismailin. Ka vrapu e në peja qoshin këtë qosh, peja qoshin këtë qosh, në që me lyp ujin. Andaj ka me traditë edhe për neve muslimanëve që ka vim me bo omrën ose haxhin, me vrapu në këtë pjesë. Me vrapu këtë pjesë, burat vrapojnë, kurse gratë hecin. Dhe më honë me vrapu ashtë sa ki mënzi, nuk është pa tjetër me qenë shumë, por me vrapu dherit e kjo pjesa kur përfundon. Edhe ana në tonë, pe i Merwas që shkojmë për në Safa, edhe aja ana në tonë e kojtë njëti në vend ku duhet me vrapue. Tash kemi arrit të Merwa, pra e kalum prej Safës dhe i Merwa, e cëm dheri këto, dhe këtu thuhet e njëta lutje që e thamë atje tri herë. I qojmë duhet edhe e bojmë këtë lutje. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah, lahu l-mulku wa lahu l-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. إذا كتو منش مبو دعا چفار دعا ياش كساي لوتيا إذا نوماليش دريتوش كدريتيمي إي چابس آتيا إذا پستاي واجدان إيتسن نصافا إبانت نيتن سيكوت شبانم كتو كفيش براب مروة إبانت نيتن شبانم كتو نصافا مروة نصافا مروة دري ساتبون شتات هر dhe 7 herë e fundit i bjen me qenë këtu në Merwa. Se kena fillu në Safa, e 7 herë i bjen Merwa, dhe në 7 herë nuk thu dua hiq, për arsye se kryhën 7 herë që kena pasën me ecë me Safës edhe Merwas. Dhe mos me harru dhe diçka, gjatë Safës edhe Merwas, gjatë ecës në këtë vend, nëse prishit abdesi apo nuk i abdes, është në regull, mund është me vazhdu, nga se në këtë rast nuk kushzohet abdesi. Kurse në tavaf tham që duhet pa tjetër me pas abdes. Dhe pastaj kam bëjt edhe diçka në fund krejt, dhe ta tregojmë kur t'i vin koha. Që përfundum ecën e 7 në mes Sajt dhe Merwas, dhe tash jemi në Merwa, nga se ecëja e fundit e 7-ta i bije që të përfundosh në Merwa. Normalisht, si që tregu më herët, tash nuk bën më lutje këtu, pra si se përfundoj, dhe nuk kam bëjt diçka tjetë dhe përvec se drejtojmë të nismi, shkojmë t'i qethim flokët, ose t'i ruajmë, dhe me kaq do t'a përfundojmë këtë rrugtim imanor të besimit.
shkojmë pra deri te caku tjetër. Tash pra është pjesa e fundit e ritualit të omrës, pra rurja ose prerja e flokëve. Normalisht rurja e flokëve është më mirë, gjasë pejgamberi sa për ata që i ruajnë flokët është lutur 3 herë, ndërsa për ata që i prejnë është lutur vetëm 1 herë. Ky ritual është i fundit dhe me këtë përfundon rituali i omrës dhe lirohemi prej ihramave. Nëse dikush deri tash nuk i ka për shembull e ka kryer omrën dhe nuk i ka hek flokët, atëherë ai person akoma nuk është liruar prej ihramave. Që do më thonë, i ka të ndaluar ato gjëra që i kena të regu në fillim, mi hek qimet, mi prej flok, e kështu më rrë, mi hek thojt, e gjëra tjera që i kena përmend nga ndalesat e ihramit. Pra, me ruarin e flokve përfundon edhe riti i omrës dhe pasaj këthejemi në tesha normale, në teshat e përdeshme që i veshme. Zoti na pranoft këtë omre dhe gjitha adhurimet tona që i bëjmë, shihemi inshallah në tema tjera, në diskutime tjera dhe në tregime tjera të bukura inshallah në këtë vend të shejt të Allahut. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.